Simboli i shqiponjës dykrenare që Anxhela bëri gjatë një paraqitje para mediave në Eurovision revoltoi mediat serbe, të cilat e cilësuan veprimin e këngëtares shqiptare si një provokim, duke i quajtur skandal. Në prag të mbrëmjes së parë gjysmëfinale të Eurovision, e cila përmbahet në Hollandë, në Rotterdam, kishte një skandal ku përfaqësuesja e Shqipërisë, Anxhela Peristeri, doli para shtypit dhe tregoi simbolin e Shqipërisë së Madhe, shqiponja me dy koka, shkruante Blitz. Ndërkohë, media Serba Danas akuzonte Anxhelën se ka kopjuar këngëtaren serbe Lepa Brena me veshjen e saj. Pas këtyre artikujve ka reaguar i revoltuar edhe Ardit Gjebrea, i cili i ka konsideruar të sëmur mendor. Përfundimisht, këta janë të sëmur mendor, ka shkruar Arditi duke postuar lajmin në fjalë.